Si Kraja? Po, përshëndetje, faleminderit. Në emër të prokurisë posaçme, jemi dy prokurorë të procedimit penal, pra unë dhe zonja Engeleda Milonaj, që unë do prezantoj kërkesën që kemi paraqitur për dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë për arrestimin, heqjen e lirisë së deputetit nëpërmjet zëvendësimit të mos e sigurimit nga ajo detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit në atë arrest në burg ose arrest në shtëpi parashikuar nga nenet përkatëse. Të nderuar deputet, të nderuar zëra kryetare. Ju lutem pak mikrofonin, zoti Kraja, afrohen. Duhet të afroj? Po, pak të afrohen. Ok. Atëherë, mbështetur në nenin 73 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, nenet 231, 260, 288, 289 të Kodit Procedurës Penale, si dhe në rregulloren e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, nenet 13 dhe 118, parashtrojmë relacionin në mbështetje të kërkesës për dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë për arrestimin, heqjen e lirisë nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit të deputetit Sali Berisha, i biri i Ram dhe Shiqeri, datlinja 15/10/1944, lindur në Tropoj me numër personal të identifikueshëm. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka regjistruar procedimin penal numër 287 të vitit 2020 për veprën penale të pasimit produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, parashikuar nga neni 287 i Kodit Penal. Me datën 2/10/2023, në kuadër të këtij hetimi, është vendosur ndër të tjera regjistrimi i emrit të personit në hetim Sali Berisha, si dyshuar se ka kryer veprën penale, korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetor ose të zgjedhur vendor, kryer në bashkëpunim, parashikuar nga neni 260 dhe 25 i Kodit Penal. Kjo dispozit parashikon se kërkimi ose marrja drejt për drejt ose tërthorazi i çdo lloj përfitimit pa rregull apo një premtimi të tillë për vete ose për persona të tjerë, ose pranimi një oferte premtimi që vjen nga përfitimi pa rregull nga funksionari i lartë shtetor ose i zgjedhur i vendor për të kryer ose mos kryer një veprim që lidhet me detyrën e funksionin e tij, dënohet me burgim nga 4 deri në 12 vjet. Konkretisht nga hetimet vlerësohet se është krijuar dyshimi i arsyeshëm i mbështetur në prova se personi në hetim Sali Berisha, në cilësinë e tij si kryeminist i Republikës së Shqipërisë, përgjatë periudhës kohore që shtrihet nga viti 2005 në vijim, ka kryer veprime konkrete aktive në miratim ligjesh apo aktesh nënligjore me qëllim përshtatjen e tyre, sipas nevojave që paraqiteshin për pesë familje ish-pronare, me qëllim kthimin dhe në vijim shfrytëzimin shitore ndërtimore të territoreve ku janë shtrir ish-klubi Shumë Sportesh Partizani dhe ish-klubi Futbollit Partizani, ku përfituesi drejt për drejt ndër të tjerë rezulton të ishte dhe bashkëshorti i vajzës së tij, shtetasi jam Arben Kraja. Nga ana shtetasit Sali Berisha janë kryer veprime aktive në cilësinë e tij si kryeminist i Republikës së Shqipërisë për kryerjen e kontrolleve administrative me qëllim ushtrimit të presionit dhe dhënien urdhrave konkrete për veprime që duhet kryerin funksionarët që pengonin përfundimin e procesit të privatizimit në favor ndër të tjerë të shtetasit jam Arben Kraja. Nga ana shtetasit Sali Berisha janë kryer veprime aktive me cilësinë e tij si kryeminist i Republikës së Shqipërisë në vendosjen të dispozicion të shtetasit jam Arben Kraja të strukturave të ndryshme të administratës shtetërore për realizimin e procesit të privatizimit të pronës shtetërore në favor të tij. Përfitimi pa rregullt në favor të shtetasit jam Arben Kraja, në cilësinë e bashkëshortit të vajzës së kryeministit, shtetasit Sali Berisha, ekziston ndryshimi i arsyeshëm se është vetë privatizimi i objekteve sportive me qëllimin e vetëm për të shtënë në dorë ndryshuar destinacioni dhe përdorur për qëllime përfitimesh materiale nga shtetasi jam Arben Kraja. Përfitimi pa rregullt janë ndryshimet e kryer në lidhje me destinacionin e zonave nga sportive në banimit, pavarësisht interesit publik që ekziston në lidhje me nevojën e ekzistencës ambiente sportive, gjë që ka kryer në kryer ndërtimesh nga të cilat ka përfituar drejt për drejt shtetasi jam Arben Kraja. Përfitimi pa rregullt janë gjithashtu të gjitha përfitimet monetare që ka marrë shtetasi jam Arben Kraja nga shoqëria Homeplan SHPK para se të deklarohej si bashkëkortak në këtë shoqëri, si dhe fitimet e akumuluara ndër vitet të kësaj shoqërie dhe të shpërndarë në vijim sipas deklarimit si bashkëkortak të llogaritura në shumën 672.976.832 lek ose 5.420.345 euro. Vepra penale korrupsionit pasiv, e cila ka në vetë qëllimin e përfitimit, evidenton qartësisht se përfitimi mund të jetë jo vetëm për vete, por edhe për personat e tjerë. Në rastin konkret, është evidentuar pikërisht se ku përfitimi është marrë nga personin e hetim Jan Arben Kraja. Neni 73 Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë parashikon ndër të tjera që deputeti nuk marr përgjegjësi për mendimet e shprehura në kuvend dhe votat e dhëna prej tij. Gjithashtu pika 2 thotë shprehimisht deputeti nuk mund të arrestohet ose të hiqet liria në çfarëdo lloj forme apo ndaj tij të ushtrohet kontroll personal ose i banesës pa autorizim të kuvendit. Neni 288 i Kodit të Procedurës Penale ka parashikuar shprehimisht, kur ndaj një deputeti duhet të caktohet masa sigurimit të arrestit në burg ose në shtëpi, heqja e lirisë në çfarëdo lloj forme, kontrolli personal ose i banesës, prokurori kërkon autorizim nga kuvendi.
dhe pra ne vim pasaj se si paraqitet kërkesa. Në anën 289 të Kodit të Procedurës Penale, lejimi për të kryer veprime parashikon shprehimisht mosdhënia e autorizimit sipas anën 288 të këtij kodi nuk e pengon prokurorin që të kërkojë një masë tjetër sigurimi sipas anën 244 dhe as të procedojë ndaj tij ose personave të tjerë ndaj të cilëve zhvillohen hetime për të njëjtin fakt. Mbështetur me sa më sipër, pra me këtë bazë ligjore, Prokuria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar i është drejtuar me kërkesë Gjykatës së Posaçme Korrupsionit dhe Krimit Organizuar në Tiranë, duke kërkuar caktimin e masave të sigurimit personal, detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore, parashikuar nga anëni 234 i Kodit të Procedurës Penale, dhe ndalim i daljes jashtë shtetit, parashikuar nga anëni 233 i Kodit të Procedurës Penale për personin në hetim Sali Berisha. Me vendimin numër 112, datë 20/10/2023, Gjykata e Posaçme shkallës parë për korrupsionin dhe krimin organizuar ka pranuar kërkesën e prokurorisë duke caktuar masat e sigurimit personal të siprocetuara për personin në hetim Sali Berisha. Me vendimin numër 117, datë 26/10/2023, Gjykata e Posaçme shkallës parë për korrupsionin dhe krimin organizuar ka vendosur ndër të tjera vazhdimin e masës së sigurimit personal me karakter shtrëngues, detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore, e parashikuar nga anëni 234 i Kodit të Procedurës Penale, caktuar me vendimin numër 112, datë 20/10/2023, ndaj personin në hetim Sali Berisha, duke u urdhëruar këy fundit të paraqitet të hënën e parë dhe të tretë çdo muaji ora 10 para oficerit të policisë gjyqësore pranë prokurorisë sashme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, si dhe urdhërimi këtij shtetësi të mos largohet nga territori i Republikës Shqipërisë pa autorizimin e gjykatës në referim të anënit 233.1 të Kodit të Procedurës Penale dhe ndalimi i përdorimit të pasaportës dhe dokumentave të tjera identifikuese të vlefshme për daljen jashtë shtetit. Duke mos qenë dakord me dy vendimet e mësipërme, nga ana e personit në hetim dhe mbrojtësve të tij është ushtruar ankim. Gjykata e Posaçme e Apelit për Korrupsionin dhe Krimin Organizuar, me vendimin numër 56 datë 21/11/2023, ka vendosur ndër të tjera miratimin e vendimit numër 112 datë 20/10/2023 të Gjykatës së Shkallës së Posaçme Shkallës së Parë për Korrupsionin dhe Krimin Organizuar, të verifikuar me vendimin numër 117 datë 26/10/2023 të së njëjtës gjykatës ndaj ankusit Sali Berisha. Referuar për zërbaleve të datës 6/11/2011 dhe 4/12/2023 të mbajtur nga oficeri i policisë gjyqësore hetuesi para të cilit duhet të paraqitet personin në hetim Sali Berisha, rezulton se ky i fundit nuk e ka zbatuar vendimin e gjykatës, duke mos paraqitur asnjëherë para policisë gjyqësore. Në anën 289 të Kodit të Procedurës Penale, siç thash, lejimi për të kryer veprime parashikon edhe një herë që kur nevojat në pikën 2, kur nevojat e sigurimit rëndohen apo kur nga hetimet rezultojnë fakte ose rrethana të reja, prokurori mund të kërkojë kuvendit autorizim sipas paragrafit 1 të anënit 288 të këtij kodi. Në anën 231 të Kodit të Procedurës Penale, zëvendësimi ose bashkimi i masave të sigurimit personal parashikon shprehimisht. Në rast shkelje të detyrimeve që lidhen me një masë sigurimi, gjykata mund vendosë zëvendësimin ose bashkimin me një masë tjetër me të rëndë, duke mbajtur parasysh rëndësinë, motivet dhe rrethanat e shkeljes. Për shkeljet e detyrimeve që lidhen me një masë ndaluese, gjykata mund vendosë zëvendësimin ose bashkimin me një masë shtrënguese. Në anën 260 të Kodit të Procedurës Penale, revokimi, zëvendësimi dhe bashkimi i masave të sigurimit gjithashtu parashikon në pikën 3. Kur nevojat e sigurimit rëndohen apo personi shkel detyrimet që lidhen me masën e sigurimit, gjykata me kërkesën e prokurorit mund të vendosë zëvendësimin e saj me një masë më të rëndë ose caktimin e një mase sigurimi shtrënguese ose ndaluese shtesë. Dhe vijon pastaj dispozita me poshtë. Ndodhur në këto kushte, vlerësojmë se nga hetimet e kryera deri më tani, ekziston dyshim i arsyeshëm i bazuar në prova se nga ana e personit në hetim Sali Berisha është konsumuar vepra penale korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i zgjedhur vendor në bashkëpunim parashikuar nga anëni 260-25 i Kodit Penal. Vlerësojmë gjithashtu se ekzistojnë kushtet dhe kriteret për caktimin e masave të sigurimit dhe ekzistenca e këtyre kushteve dhe kriterëve të përcaktuar në anën 228 dhe 229 të Kodit të Procedurës Penale janë vlerësuar dhe konfirmuar tashmë nga gjykatat e posaçme të shkallës së parë dhe të apelit. Gjithashtu vlerësojmë se ndodhim edhe në përmbushje me kërkesat e parashikuara nga anën 231 dhe 260 të Kodit të Procedurës Penale. Personi në hetim Sali Berisha në mënyrë të përsëritur nuk ka zbatuar detyrimet që i ngarkohen nga ligji procedural penal në zbatim të vendimeve gjyqësore për caktimin e masave shtrënguese personale ndaj tij, duke mos u paraqitur para oficerit të policisë gjyqësore. Mbështetur sa më sipër dhe shpjeguar, bazuar në anën 73 të Kushtetutës së Republikës Shqipërisë, në anën 231, 260, 288 dhe 289 të Kodit të Procedurës Penale, si dhe në anën 13 dhe 118 të Rregullorës së Kuvendit të Republikës Shqipërisë, ne kërkojmë
Dhënien e autorizimit nga Kuvendi I Republikës Shqipërisë për arrestimin, heqjen e lirisë të deputetit Sali Berisha, nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit nga ajo detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore, parashikuar nga neni 234 I Kodit të Procedurës Penale dhe ndalimi daljes jashtë shtetit, parashikuar nga neni 233 I Kodit të Procedurës Penale, në atë të arrestit në burg, arrestit në shtëpi, parashikuar nga neni 238-237 të Kodit të Procedurës Penale. Kërkesa është firmosur nga dy prokurorët e qeshjes, bashkëlidhur janë aktet që ju I dispononi. Vendimi numër 112 datë 20/10 I gjykatës posaçme shkallës së parë për korrupsion dhe krimin organizuar, vendimi numër 117 datë 26/10 I gjykatës posaçme shkallës së parë për korrupsion dhe krimin organizuar, vendimi numër 56 datë 21/11 I gjykatës posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar, si dhe tre procedurbalet e mbajtura nga oficeri I policisë gjyqësore të datës 6/11, 20/11 dhe 4/12. Ju falenderoj. Faleminderit zoti Kraja për parashtrimin tuaj. Ka pyetje nga antarët e Këshillit?